Urat të cilat kanë shtresë dhorrase dhe që përdoren për kalimin e mjeteve në zonat rurale, po bëhen shpesh problematike për banorët. E tillë është edhe ura e fshatit Dom në njësinë administrative Gurr në Bashkinë e Klosit. Në këtë urë kalojnë çdo ditë me qindra banorë të Domit e Zallë Ripës. Megjithse kjo është urë tip pasarel, është e vetmja mundësi që banorët të kalojnë në rrugën nacionale Klos Burel e Ana Sjelltas. Me gjithë ndërhyrjet e herpasershme nga ana e pushtetit vendor, shtresa prej dorasës dëmtohet shumë shpejt. Në anën veriore të urës, se dorasat janë dëmtuar e në një pjesë të saj, ato janë teke ku duhet të kalojnë makinat. Jashkamës drejtuesit e mjeteve u shprehen se kalimi në të është i frikshëm dhe i rrezikshëm, por kjo është mundësi e vetme që ata të shkojnë në banesat e tyre apo të dalin në Klos e Burel për të marrë shërbimet e nevojshme familjare. Duhet teksuar se mbi këtë urë kalojnë mjete nga motocikletat e deri tek ato të transportit publik, duke bërë që ura të jetë gjatë gjithë kohës së përdorshme nga anë e banorëve. Banorët e zonës kërkojnë vëmendje të shpeshtë ndaj këtij problemi, pasi dëmtimi i dorasave të kësaj ure do të jetë i vazhdueshëm. Me një problematikë të tillë përballen të gjitha urat, si ato tip pasarele, ato tip bel, të cilat kanë shtresë prej dorase.